Bismillahi rrahmani rrahim. Teksa flasim për duan apo lutjen, na vjen më njëherë në mendje fjala e Hazreti Omerit radiallahu anhu, i cili thot: Inni la ahmilu hammal ijabati walakinni ahmilu hammad duai. Unë nuk shqetësohem për përgjigjen e lutjes sime, por shqetësohem nëse jam prej atyre që lutem apo jo. Ky ishte shqetësim i hershëm i Hazreti Omerit radiallahu anhu, i cili është shumë aktual edhe në kohët tona, ku njeriu në radhë parë duhet i drejtoj vetes së tij pyetjen: a jam prej atyre që i lutem Zotit të Gjithësisë? Dhe kur flasim për lutjen, ne duhet ta dimë se lutja është adhurim, madje është vetë thelbi i adhurimit. Profeti Muhammed alayhi salam na mëson në një hadith të tij se çdo lutje që bën njeriu, për të ka një përgjigje, dhe çdo lutje e njeriut dëgjohet nga Zoti i Gjithësisë. Dhe sigurisht kjo është diçka që i jep forcë, motiv dhe e frymëzon çdo njeri dhe çdo kënd i cili i drejtohet me lutje krijuesit të tij. Por si dëgjohet çdo lutje e jona? Si është e pranuar tek Zoti i lartësuar çdo lutje e njeriut? Në qoftë se plotësohen disa kushte kryesore, në qoftë se lutja buron dhe del nga një zemër e sinqertë, në qoftë se ajo është e pastër, në qoftë se njeriu shfaq dobësinë e tij përpara Zotit, atëherë ajo lutje pranohet në një nga tre format e mëposhtme. Ose Zoti i Gjithësisë ja jep njeriu pikërisht atë që ai kërkon, ose me anë të lutjes së tij ai bllokon ose largon nga ai një të keqe, ose përgjigjen e lutjes së tij ai e ruan për në botën tjetër. Pra çdo lutje e jona dëgjohet. Dhe në fakt njeriu me anë të adhurimit të lutjes fiton më tepër se sa gjëja që ai është duke kërkuar nga Zoti i lartësuar, sepse ai është duke bërë adhurim. Zoti është duke e lartësuar vazhdimisht atë njeri, duke afruar atë me veten e tij. E ku ka gjë më të shtrenjtë, më të vyer se sa afrimi i njeriut me Zotin e tij? Por edhe në qoftë se marrim aspektet e tjera të lutjes apo përgjigjes së lutjeve tona, ne shohim se ndonjëherë është vetë akti, është vetë vepra që ne bëjmë, ajo që është më e shtrenjtë se sa çdo gjë tjetër. Në momentin që ne lutemi, duhet kemi në zemra tona një besim të prerë. Duhet të dim se lutjen ton ja kemi quar Zotit të Gjithësisë. Dhe ai me diturin e ti absolute, di se si ti përgjigjet lutjes son dhe di se çfarë është më e mirë për ne. E në qofë se ne marim përgjigjen e saj në jetën e kësaj bote, atëherë bashkë me humbjen e kësaj bote, do të shkatërohet, do të largohet edhe ajo gjë që ne kemi marrë në këtë botë. Por në qofë se mendojmë që përgjigjen e lutjes son do të gjejmë në ahiret, atëherë ahireti është përjetësia dhe shpërblimi i lutjes son do të nëndjekë neve deri në përjetësi. Por në momentin kur ne nuk marim atë që duam, por në momentin kur lutja ose përgjigja e lutjes son është duke u vënuar, cili është qëndrimi, çfarë duhet të mendojë njeriu, si duhet të ndihet njeriu? Vonesa në përgjigjen e lutjes nuk është shenjë që Zoti është i hidhuruar me ne, nuk është shenjë që ne nuk jemi të dashurit e tij, përkundrazi. Njerëzve më të lartë, profetët, pejgamberët, Zoti i Gjithësisë ja vonoi për dekada me radhë përgjigjen e lutjes së tyre, por ata sërish thanë që kur nuk kam qënë i pafat, kur nuk kam qënë, nuk jam dirë kesh nga lutja që unë kam bërë tek Zoti i lartësuar, as njëherës nuk e kam humbur shpresën nga i. Hazreti Ibrahim alayhi salam, Hazreti Jakub, Jusufit alayhi salam, madje edhe profetit të dashur Muhammedit alayhi salam, përgjigja e lutjes së këtyre njerëzve u vonua. Por kjo nuk do të thotë që Zoti nuk i donte ata njerëz. Përkundrazi, ata ishin njerëzit dhe krijesat më të dashura tek Zoti i lartësuar. Kur e bëjmë një lutje të sinqertë, atëherë le ta garantojmë që ajo është në besimin dhe në sigurinë e Zotit, i cili thot për veten e tij se ai ndihet i turpëruar që kur duart ngrihen drejt tij me sinqeritet
me zemër të thyer e të pikëlluar duke shprehur dobësinë, nevojën e madhe dhe duke pranuar dhe pohuar se unë jam rob. Ne jemi rob e krijesa e ti e Zoti ynë i lartësuar, a i turpërohet që duar që ngrihen drejt ti, ti kthej ato bosh, a i turpërohet dhe gjithashtu është bujar, duke i dhuruar dhe duke i dhënë njerëzve. Atëherë së fundmi, kthehemi sërish tek fjala e Hazreti Omerit radiallahu anhu, duke mos u shqetësuar për përgjigjen e lutjeve tona, sepse ato janë nën garancinë dhe nën sigurinë e atij që është i plotfuqishëm dhe i gjithditur, por shqetësohemi nëse jemi për atyre që luten dhe kërkojnë. Dhe në momentin që njeriu lutet dhe kërkon nga Zoti i lartësuar, ai do të jetë gjithmonë i fituar, edhe në qoftë se nuk merr pikërisht atë që po lyp dhe po kërkon nga Zoti i lartësuar. E lusim Zotin na bëj për atyre që i drejtohen vetëm atij me lutje. E lusim Zotin na bëj për atyre që asnjëherë nuk e humbasin shpresën nga mëshira dhe bujaria e tij.